Keni menduar të kaloni fundjavën në plazh, Moti nuk do të jetë në favorin tuaj. Para se të planifikoni një fundjavë në bregdet, nuk do të jetë ide e mirë, pasi dy ditët e ardhshme do të jenë me kthjellime dëshira të lehta. Moti në ditën e shtunë, 8 maj 2021. Sipas me të alb, paraditja do të jetë me kthjellime dhe vranësira kalimtare të cilat sjellin shira të pakta në veri, por orët vijuese do t'i bëjnë kthjellimet më të dukshme. Temperaturat e ajrit do t'ulen në mëngjes, por mbeten konstante në mesditë duke luhatur vlera ditore nga 8 në 28 gradë Celsius. Era do të fryë lehtë në tokë dhe mesatare në det me shpejtësi 45 km në orë nga drejtimi i veri lindor, duke krijuar dallgëzimin 4 ball. Rajoni dhe Europa. Periu dhe lindja e kontinentit do të vijojnë në ndikimin e vranësirave dhe rreshjeve të shiut. Po ashtu me vranësira dhe shira do të jenë brigjet veri perëndimore të Europës, ndërsa Europa qendrore dhe jugore do të jenë në kushte të qëndrueshme atmosferike. Ditën e diel 9 maj 2021. Sipas me të alb, Moti kthjellë do të mbizotrojë në zonat bregdetare, ndërsa pjesa tjetër e territorit pritet të ketë vranësira të lehta të cilat do të sjellin rreshje të izoluara. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes dhe mesditë, duke luatur vlera ditore nga 9 në 30 gradë Celsius. Era do të fryë lehtë në tokë dhe mesatare në det me shpejtësi 40 km në orë nga drejtimi verior, duke krijuar dallgëzimin 3-4 ball. Rajoni dhe Europa, mbeten me rreshje shiu brigjet perëndimore të Europës. Gjithashtu me vranësira të shumta dhe shira do të jenë veriu dhe lindja e kontinentit, ndërsa pjesa më e madhe e Europës qendrore dhe rajoni mesdheu do të jenë me motë të kthjellët dhe vranësira të pakta.